Familia e Mark Thomas Lulgjuraj, Johnny, Mara și Elinda Lulgjuraj, njoftojnë komunitetin shqiptar, se në datën 28 tetor 2020, në moshën 69 vjeçare, ndroi jetë nëna e tyre, Liqe Lulgjuraj, Elindur Goçaj, e bija e Mark Pietrit Gilës. Funerali i të ndjerës Liqe do të mbahet ditën e premte, në datën 30 tetor 2020 nga ora 3 pas dite deri në orën 8 të mbrëmjes në Funeral Home EJ Manzuk and Sons. Mesha e shenjtë për të ndjerën do të mbahet ditën e shtunë në datën 30 tetor në orën 10 të mëngjesit në kishën e zonjës pajtore të shqiptarëve. Ndërsa varrimi do të bëhet pas meshës në Varrezat Resurrection Cemetery në 17 mile dhe Garfield. Shpirti i saj pushoft në paqe.